O hoq, a bën me shku në kisht laqit? Se shkojnë, thot, shumë musliman. A është haram? Nuk bën që muslimani të shkoj në vende të tila. Nuk bën që muslimani të lutet vendeve të tila. Nuk bën që muslimani të shpresoj mirësi begati prej vendeve të tila. Ai që t'jep mirësi është Allah lartësuar. Ai që t'jep begati është Zoti i gjithësisë. Ne duhet t'i lutemi vetëm Allahut lartësuar. Pra muslimani i lutet vetëm krijuesit gjithësisë, i nënshtrohet vetëm Allahut të lartësuar. Nuk i lutet varrit, nuk i lutet tyrbeve, nuk i lutet gurve, nuk i lutet minarës xhamis, hoxhës, priftit, kishës. I lutet vetëm Allahut të lartësuar. Zoti i gjithësisë thot në Kur'an: "Ud'uni astajib lakum." Lutmoni mua, të përgjigjem ju. Kështu që të këshilloj ti lutesh drejt për drejt Allahut të lartësuar, dhe ne si musliman i lutemi Zotit gjithësisë kudo që jemi. Në punë, në shtëpi, në rrugë, kudo që ti jesh, lutju Allahut të lartësuar, sepse Zoti i gjithësisë është ai që i dëgjon lutjet.